komente të cilat do dalë pak më vonë, ky emision duhet parë si një skaner i tërë veprimtarisë së organeve lizbatuese shqiptare dhe dështimit të tyre në drejtim të luftës kundër drogës, luftës kundër pastrimit të parave dhe luftës kundër krimit të organizuar në përgjithësi. Pse duhet parë si skaner? Se pjesa e parë e dokumentarit, jo vetëm pjesa e parë e publikuar disa javë më parë, por pjesa e parë e këtij të mbrëmshmit tregoi faktin që gjykata kushtetuese shqiptare mbajti një qëndrim krejt tjetër për sa i përket marrëveshjes së refugjatëve për kampin. Dhe me shumë delikatesë, me shumë diplomaci, gazetari italian arriti të tregoi që gjykata kushtetuese shqiptare me qëndrimin që mbajti për sa i përket marrëveshjes së refugjatëve, pati disa shkelje të rënda që kanë lidhje me parimet të përgjithshme të trajtimit të emigrantëve në përgjithësi dhe me parimet e juridiksionit përgjithshëm. Por kjo është diçka që nuk ngjit shumë tek publiku. Ke publiku ngjisin pjesë të tjera. A do të quhet Shqipëria narkoshtet apo jo? Në rast se do të shohësh të tërë emisionin, ai ka renditur aty një sër faktesh të cilat në parimin e përgjithshëm një gazetar ka vetëm për detyrë të nxjerrë. I takon organeve lizbatuese pasaj që të shohin nga këto fakte, t'i vërtetojnë, t'i hetojnë dhe t'arrijnë në konkluzionet e tyre përfundimtare. Këto akuza janë akuza hartucash apo janë akuza krokodilësh. Në këtë prizëm, duke arritur në konceptin e studimit të tërë atij emisioni të dijeshëm, arrim në një konkluzion shumë të thjeshtë. A kemi ushtrin ndikimi nga legjislatori shqiptar dhe nga ekzekutivi shqiptar? Në rastin e parë, duke ju referuar të tërë detajeve që nxjerr dokumentari, detaje të cilat kanë lidhje jo vetëm me dokumentat e QKB-s që lidhin me formën e krijimit të kompanive të cilat pasaj përfundojnë me lobime në Itali, por dhe në formën e ndikimit të ushtrimit, ushtrimi ndikimit palishëm nga anë e kryeministrit për sa i përket dhënies së licencave për persona të dyshuar nga krimi organizuar. Ky është një moment që duket sikur tej kalohet. Ajo që tha zoti Borçi është e drejtë. Në organet lizbatuese shqiptare kanë dështuar të realizojnë procesin e kontaktit të papërshtatshëm të kryeministrit të Shqipërisë me organet me organizatat kriminale. Po i kërkohet nëna e baba organeve të tjera ligjvënëse për sa i përket kontakteve të papërshtatshme, kurse pushteti ekzekutiv, këshilli ministrave, selia e këshillit ministrave, në disa raste, ke rastin me Goni Galna, doli e pakontrolluar në hyrje daljet e saj. Në rastin e dytë të këtij personazhi që ka marrë licencë për sa i përket kazinove del përsëri e pa kontrolluar. Atëherë si ka mundësi që kryeministri i Shqipërisë, kjo pyetje vlen për organet lizbatuese shqiptare, për prokurorinë shqiptare, që mbase siç ka marr emisionet investigative të territorit Shqipërisë nga Stopi, nga Fiksi, nga gjithë emisionet investigative dhe ka nisur çështje penale, është në nderin e tyre të marrin një përkthyes, ta përkthejnë zyrtarisht nga italishtja në shqip dhe të fillojnë intensivisht në formën e një hetimi proaktiv. Pse po them hetimi proaktiv. Ju po thoni të hapni hetim nga SPAKU. Patjetër, ja të filloj të mbaroj me pjesën. Për të këshillin e ministrave, për mënyrën se si ushtron ndikimin e palishëm, për dhënia e licencës është një veprimtari shumë e thjeshtë. Merret dokumentari, administrohet, fillohet çështja kryesisht, fillojnë hetime proaktive të cilat nuk kuptojnë patjetër përgjime të personazheve të cilët janë të përmendur në dokumentar. Ne nuk do e presim që prokuroria ta bëj publike, se është një veprim proaktiv i cili gjithmonë ngelet sekret, por shumë thjesht merret dosja e licencimit të kazinos dhe pyetja e parë që bëhet, a ka dokumentacion të rregullt apo jo? Dhe e dyta, a ka një përshpejtim të dhënies së kësaj licence për këtë lloj kazinoje, krahasuar me licencat e tjera? Dhe në rast se prokuroria gjen shkelje ligjore, atëherë automatikisht kthehesh te kjo fotoja, ushtrimi ndikimit palishëm. Në rast se ti nuk e ke takuar këtë person, ai nuk do e merrte kurrë licencën. Në rast se ti e takon, licencën e merr jo për 2 muaj, po e merr për 2 javë, për 2 ditë, nuk e dim, në varësitë e timit se si do rezultojë. Kjo është pjesa parë e dukshme. Pjesa e dytë që ka lidhje me problemet e lidhjes politikës me krimin. Problemet të lidhjes politikës me krimin. Që shumë fort, me që se media meta i infekcion vetë media. Shiko, për hir të vërtetës, mediat shqiptare i kanë trajtuar, po i kanë trajtuar shtruar, i kanë trajtuar si thua në një simfoni të zgjatur. Kurse dje Raj pati pati një sintetizim të gjithë situatës duke e përshtatur atë për sa i përket Agaçi, Gaçi, Agasi, të gjithë emrat i lidhin në mënyrë të qartë me fakte konkrete të cilat organeve lizbatuese shqiptare vetëm u ngelet të verifikojnë dhe të zbatojnë. Qoftë me tabulate të thjeshta,
Qofte me tabulate, një person që dyshohet se është koordinator dhe ti si organi zbatues e di se kush ka aktivitet kriminal në qytetin e Durrësit, atëherë shiko tabulatet me këflet ky njerëz. E para, e dyta, vjen në verifikimin e asaj